Kërkoj ndjes, mund të atëherë. Po. Në momentin që jemi thirrur në SPAK, na është dhënë porosi dhe na është lënë detyrë që asgjë nuk duhet të dalë përtej asaj çfarë është diskutuar atje. Kështu që unë kam ardhur sot në respekt të këtij komisioni, në respektin tuaj, në respekt të punës tuaj, por që unë nuk mund të jap asnjë detaj në lidhje me këtë procedurë, duke qenë se kam qenë e thirrur në SPAK dhe më është thënë që është pjesë e sekretit hetimor. Çdo gjë e dal nga atje prish një hetim që është në ndjekje nga SPAK-u. Keni një informacion zyrtar për t'ia komunikuar komisionit për këtë çështje? Informacion zyrtar në lidhje me çfarë? Keni një shkresë nga SPAK-u, një komunikim që keni pasur me to, keni firmosur një deklaratë atje? Atëherë, duke qenë se është pjesë e sekretit hetimor, edhe deklaratat nuk na janë dhënë për mos të dalë informacioni nga zyrat e SPAK-ut. Kështu që për sa kohë ne kemi firmosur deklaratat atje dhe nuk na janë dhënë në dispozicion nga SPAK-u, aq më tepër nuk na lejohet të flasim në lidhje me atë çfarë është diskutuar. Ju nuk jeni dëshmitarja e parë që vjen në këtë komision që ka këtë shqetësim. Kemi pasur disa të tjerë përpara, të cilët ne kemi diskutuar për të njëjtën gjë. Kemi vendosur me anëtarët e këtij komisioni në një rast të caktuar për rastin e Elbasanit një trajtim ndryshe sepse ato kishin një dokument zyrtar dhe bëm një mbledhje pa kamera në këtë komision, por nga ana tjetër zoti Shalsi që siç na tha në mbledhjen e kaluar po komunikoi tha me prokurorët tha të SPAK-ut kur ne ishim në mbledhje, që ka komunikuar me prokurorët e SPAK-ut ndërkohë që ne ishim në këtë mbledhje. Zoti Shalsi që në atë mbledhje komunikonte me prokurorët ndërkohë që ne ishim dhe ne nuk e akuzuam që po prishte hetimet, dhe në mbledhje të komisionit na tha që ka grupe të ndryshme dëshmitarësh dhe grupe të ndryshme personash që janë thritur për qëllime të ndryshme. Unë do bëj disa pyetje, ju gjykoni do përgjigjeni, ja të përfundoj. Po jo, sapo ta përfundoj zoti Shalsi do jap ju e fjalën, po. Më citove, të lutem, zonja kryetare. Zoti Shalsi, ta përfundoj këtë rrjedhën logjike. Më citove nominalisht. Do flasë zoti Shalsi, do flasë zoti Shalsi. Të cilën ja. Sa ta përfundoj, zoti Shalsi 30 sekonda. Po, 30 sekonda. Në rregull, në rregull, në rregull. Po. 30. Në rregull. Zoti Shalsi, të lutem, po. 30 sekonda, okay. 30 sekonda. Po, sa më lem. Po të lutem, do e fikni mikrofonin? Dhe bazuar dhe mbi komunikimet e zotit Çalsi me prokurorët në atë mbledhje, ne vendosëm që me një grup dëshmitarësh të firmosim një deklaratë pikërisht këtë që that. Ne e kaluam këtë procedurë me dëshmitar të tjerë dhe nuk kemi ndërmend që ta kalojmë edhe një herë dhe të bëjmë luftën tonë të nervave, të zihemi një herë, të humbim durimin, të dëgjojmë thirrje për kulturë, për etikë nga njerëz që i mungon në përgjithësi kjo gjë, por duam që të jemi dhe produktiv në këtë mbledhje komisioni, sepse dëshmia është më e rëndësishme se sa mendimi jon. Kështu që unë mendoj që me zonjën Ballgjini ne të operojmë ashtu siç operuam në rastin e zotërisë që ishte nga inceneratori i Fierit, i cili